Një histori trondice i shushtarja e UÇK-s deklaron, detyrua vllain të përdhunoj motrën. Një ish ushtar e UÇK-s, Shkëndije Hoda, ka rrëfyer disa prej gjërave që ka përjetuar, kanë përjetuar gratë gjatë luftës, një pjesë të cilave nuk i kanë treguar bashkëshortëve të tyre se çfarë ka ndodhur në të vërtetë. Sipas saj, Kosova ka më shumë se 20.000 persona të dhunuar, ndërsa vetëm në rajonin e Gjakovës ajo ka identifikuar 187 raste. Ka gra që nuk i kanë rrëfyer burrave të vet. Ka prej tyre që burrat janë darë, ndërsa ka edhe raste në Gjakovë ku familja nuk i ka pranuar më, i ka larguar. Problemi grave që nuk ju kanë rrëfyer burrave ato që kanë ndodhur, tash ato kur ti marrin pensionin. 187 raste janë që i kam identifikuar vetëm unë, kur kam qenë me uniform. Vetëm në komunën e Gjakovës ka me mira, flitet që janë bi 20.000, por unë mendoj se janë edhe më shumë. Ka thënë ajo e ftuar në një emision televiziv, rastin më të rënd dhe cilëson atë që i përket një familje kosovare, ku është e vështirë që të bashkohen të gjithantarët pasi vllai ka përdhunuar motrën rreth 20 vite më parë. Kemi një rast që nuk po mundemi me bind familjen me u pajtu. E kemi një rast që pasi e kanë dhunu e kanë detyruar edhe vllain me dhunu motrën. Ai është rast shumë i rënd. Sa herë që vjen vllai nga jashtë, motra shkon në pushim diku. Ata nuk mund të takohen asnjëherë se nuk mund të shihen në sy. Ka treguar ajo.